Distance SP. Yeah, MB, Fi, NS, Ere Baro Kasoyek, Raftana Emo, Yane, Baro Ishkia Vala, Ozidura Naemo, Daharjo Pareshon, Neki, Daeti, Monda Naiched Nishon. Neki holiam zah mazda din Bass, kanta sabr Ti abor bë kë figër Kia e pështi rami të nigo kë kia e pështi fitëm Kiru zë nëmbër rërën boj pështi nomi të Majli hëd ma pas me zanëm nigo do osmoni të Gjoj të, jo ki tëra, ka dëm boloj sar Boba qisa babraf kia e barëm jodët ka dam sah Me hom ki ma do të bëzanëm nëm ta giri fta balan Me hom ki dën jo bëdona ki da rami të